Jemi te pandemia të infekturit me COVID-19 dhe ata në smundje të tjera po transportohen me të njëjtat autoambulanca. Ky veprim po konsiderohet rrezik për personat të cilët vujnë nga smundje të tjera e që shërbimet i marrin me të njëjtat autoambulanca. Bartja me të njëjtën ambulancë të personave të prekur me COVID dhe atyre që vuajnë nga sëmundje kronike është shqetësuese dhe duhet të ndalohet, ka thënë Sazan Ibrahimi, kryetari i Asociacionit të Komunave të Kosovës. Derisa përfaqësuesit komunal kanë kërkuar shtim të kapaciteteve, Ibrahimi ka thënë se autoambulancat që kanë marrë donacion kanë mbetur në dogan me që janë të vjetra më shumë se 10 vjet. Neve si asociacion kemi kërkuar nga niveli qendror që mundësisht të bëjt të pa mundurën që të siguroj autoambulanca më shumë komunave, në mënyrë që të kemi një autoambulancë cila është e dedikuar 100% për pacientë të cilët janë të infektuar me COVID-19. Gjithashtu, kemi shqetësimin e kryetarëve të komunave që donacionet për komuna, saj përket kemi disa autoambulanca të cilat janë duke pritur në doganat e Republikës Kosovës, mirë po, problemi është që ato janë më të vjetra se 10 vjet, dhe me ligjet aktuale në fuqi nuk mund të importosh një makinë e cila është më e vjetër se 10 vjet. Që në këto raste, nëse është donacion dhe është autoambulancë për shembull, e cila është në shërbim për shërbim të qytetarëve, jo për shërbime private, domethënë për një shërbim publik, atëherë të rishqyrtohet kjo mundësi. Kryetari i shoqatës së pacientëve, Besim Kodra, thotë se nuk është e përshtatshme që me të njëjtën autoambulancë të transportohen edhe pacientët me COVID, edhe ata me sëmundje të tjera. Parimisht nuk është e përshtatshme që me të njëjtën autoambulancë të transportohen edhe pacientë me COVID edhe pacientë me sëmundje të tjera. Sikurse nuk ka qenë e përshtatshme që me një objekt shëndetësor të trajtohen edhe pacientë me COVID edhe këta me sëmundje të tjera. Nuk e di se si janë duke vepruar komunat, mirë po një gjë e tillë e rrezikon sigurinë e pacientëve me sëmundje të tjera. Kodra tregoi se në nivel vendi janë rreth 100 autoambulanca të cilat nuk i plotësojnë kushtet për transport të pacientëve. Kosova, me sa di, unë ka diku në rreth 100 autoambulanca që ato dhe në kushtet normale nuk i kanë plotësuar kushtet ose kërkesat e pacientëve për trajtim. Edhe tash kur kemi një situatë me COVID, këto kapacitete dhe më tutje janë ngarkuar, mirë po duhet shihet mundësia se si të veprohet në kësi situata. Ministria e Shëndetësisë është pyetur për numrin e përgjithshëm të autoambulancave në nivel vendi, por nuk ka dhënë përgjigje.